Ujë ma ka nalë, ujë s'po ma lëshon. A ujë s'i hiç? Ja, ujë s'ka hiç. Me kan jeton këtu, Bac Ali? Vetëm. Vetëm? Vetëm. A ki gru, a ki fëmijë? Ja, jam kanë deku. Fëmijët kanë dek, a? Jam kanë deku. Që? Ërë kjo? Që? Ërë në dikë të Ballkan. A u kollë kjo? U kollë. U kollë. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Ferizajt. Kemi ardhur me vizitu një të moshum i cili jeton i vetëm. Po shkojmë na po japim derën, po shohim qysh është, po e ndihmojmë. Edhe po shpresojmë që s'kemi me harru në këtë muaj të bekun të Ramazanit, mirëpo edhe në muaj të tjerë. Hajde. Mirëmëngjes. A je mirë? Mirë. Qysh je? Qysh ti? Qa po ban? Qe ka? Qysh po kalon? Valla, qysh, qysh po mundë? A do mysafir, a jo? Po, më hërë. A po del pak ma qëtu? Po. Ma dritë? Po. Qysh e ki emnin? Ali Krasniqi. Ali? Po. Sa vjet i ki? 80 vjet. 80, mashallah. Po. Qysh je me shëndet, Bac Ali? Po ka përshë, mirë, mirë. Qysh po kalon? Mirë. Me kan jeton këtu, Bac Ali? Vetëm. Vetëm? Vetëm. A ki gru, a ki fëmijë? Ja, jam kanë deku. Fëmijët kanë dek, a? Jam kanë dek. Sa fëmijë ke pas? Dy ke pas bëllis Turqi, këtu në Prishtinë kanë një shki. Apo? Shki i kanë... A, Zoti mëshiroftë. Ti qysh po kalon, a po lodhesh? Vallahi ka pa. Me shëndet? Qe, po kaloj. Po kaloj. A synin e paske bo operacion synin a? Po, qëto. Apo? Po. Kur? Turqi. Kështu më lepër 3 herë, më bo. Ujë ma ka nalë, ujë s'po ma lëshon. A ujë s'i hiç? Ja, ujë s'ka hiç. Jo. Që e të këkollë të dhë. Qysh po jeton, Bac Ali? Vallahi, qysh po muj. Qysh po mundesh? Mm. Ai më japi pak rrogë në 20 kurrë. Qat penzion, a? Po, kurrë. Mm. A është banesa jote këto, a me qira je? Jo, dhe jam është po më përzito, më më marrë po këshyrë, një farmese, një dhonë, një drejtë. A është e jote banesa? Po, leta s'i ka lëshu shu dhe ale. Jo, a? Jo. A, ne. Unë e kom ble, gruja ma ka lënë. A po? Se kom në Prishtinë, ku kom nejtë të gjygjë qarkit, 15 vjet kom nejtë në Prishtinë. Mm. A e kom Prishtinë? Po, po. A, të kom nejtë. A. Po. A po lodhe, jo, a një mirë. Ka pak, mirë, Sholle e Zoti. Mirë, qysh po kalon me Ramazan? Mirë, mirë, po kalon. A je tu agjëru? Po, po, mirë. Mashallah. Sholle e Zoti, qa. Amen. Apo vjen me të vizitu ne, me ta qel derën e kush? Apo ta qel derën e kush me të vizitu ne? Vi ka pa, vi. Kush do më orë vjen, kush do... Me i dare, qysh i ki punë, apo ki me hangër me pirë? Vallahi, ka pa, po, mirë, ka pa. Me apë një gjinja ka pa. Qysh ja ban për ushqim, a përgatit në erë veta? Ja vetë për shkë për marrë. Vetë shkon e Me apë ka një pule, ka diçka me apë. Vetë shatë, vetë me apë. E këse shpenzime, apo ki rryme këse na pagun? Ha? Rryme... Jo, që ta ma kanë shtu, se s'ko pas as rryme, as Edhe ujë ma ka nalë. Me çka po nxehesh mrena ato? Kom, tjetër, kom. Po, jo, jo, me çka nxehesh, a ki... Me një nxehme kom një termë. Apo? Bo, po, po, po nalët automatik. Kur nalët, nalët, po nalët, ka. Po, apo? Se po të kumen, kallë, po, u ka banesa. E që sa je këtë banesë? Ha? Që sa je? Valla jam 20 vjet. Që 20 vjet? Po. E ku je konë ma herët? Po. Tu jetu? Ku je konë ma herët tu jetu? Në Prishtinë më konë pasë. A Prishtinë je konë? Te gjyqi qarkit. Aha. Ka shi jo Prishtinës në Prishtinë. E prej atë jetë e orë të tani? Po. Mm E mora këtu. Motrat më kanë dikë, një motër e kam Turqire vetë. Po. S'kam kë kom, dhe një pa i kam kërë. Mm. Vetë. Allahin e kem. Këtë kena me lëmë. Po, e vërtet. Po në shka dushi me lëmë. Mm. Allah i thët hajde mu drejt, jo me haram. Me këtu. S'pranoj. Për çka ki nevojë ma shumë ti, Bac Ali? Jo, Allah e jo, kush që të dyrë mi kanë thy, që të, që kjo e ka, e këmë gjithë tjetër dhe, që e është e thynë. Qa ki nevojë diçka që po të mungon? Ja, ja, faleminderit, ja. Ha? Ja. Ja, ja. Ja, ja. A mund që to me qelë, që të letër? Hmm? Me qelë, a munësh? Që, që të, që të? Që është të, që? Në zarfi. Aha, zarf, po. Po. Që të e ki dhurat 300 euro prej gurbetit janë. Inshallah e ru Zoti. Amin. Edhe me hangër me pit kena ble. Han, inshallah e ru Zoti. Amin. Ka i të ju? Unë e Skenderajt jam. Skenderaj? Po. Ama durë. Ja, për qofë. A më përqaf njerë? Po. Inshallah e ru Zoti. Amin, bashkë me ty. Zoti t'nimoftë. E, si jam i Hin mrena, kallzoja pak qysh jeton gjendjen. Pe bie ushqime të ne. Hajde. Hajde. Qëtu flan? Ha? Ku flan? Që? Pak për vjera se s'u lo banesa. Ujë ma ka nërë për vjera pak. Shke klina, që kështu e këto balkoni. Që? Ere kjo? Që? Ere në dikë të në Ballkan. A përse? Ashtu. Që? Kë kështë e ka më në shpi ka si klina? Pse u, pse u bo zeq kështu? Ha? A u kallë kjo? U kallë. U kallë. U kallë, u kallë. U kallë. Kë, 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 u kallë. Pas ke punë shumë bë, Allahi të ku e pas kam thu, Allahi i qarë. Pas ke punë numrin Allahi i qarë. Pas ke punë numrin ku Allahi i qarë jam. Bacale, Po, po. a ki numër telefoni? Ha? Numër telefoni, a ki? Po. A e din përmendsh? Po, po, po. Tash të jap telefon. Tash të jap telefon. Hajde. A është që ky numri që e kam unë që të pret? Dashur njerëz mi, numri i telefonit Bacës Ali është 048 210 229. Ju ftoj me ndihmu kush ka mundësi, është në rrugën 12 Qershori në Ferizaj. Po ashtu e ftoj dikan në kompani pastrimit që është në Ferizaj me u lajmëru në zyrët tona, që me ardhë me pastru banesën, pagesën e krymë na. Edhe ujnë me ja lshu, se nuk ka ujë. Këtu ujë, të, të ujë. Ma kanë që kam nuk, këto po e lanë gjysë, ikër. Gjysë e lanë. Bacale, Po. na ban halal neve. Ha? Na ban halal. Po, halal. Hajde. Hajde, inshallah të Zoti. Amen, bashkë me ty. Zoti. Dili, dili një herë. Po për të mirë inshallah. Dili. Hajde, kaloj mirë. Dili një herë. Hajde, hajde, hajde. Dashur njerëz mirë, e pom gjendjen e cilën e tem baci, gati 80 vjeçar, Ju ftoj një kompani të pastrimit me ardhë me pastru banesën për ta, edhe ujin me e rregullu, edhe me ndihmu sado që keni mundësi. E unë di mi falënderu që po vazhdoni mi gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzuft e Zoti ju bekuft. E inshallah shihemi për mirë e për hajr. E mu ma bani hallall.